لكن هذا قلبت الكاميرا هناك انت. نعم صحيح. اقلب الكاميرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمد ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نبدا باذن الله تعالى بكلام مختصر عن الصيام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده. ما لينا الله عز وجل بتيافلوي من تشكرم تشكورتون رفع جني. نقسم الصيام إلى قسمين. ني شتوباري مش منتان دوين عجري من ندو بيس. صيام فرض وصيام نفل مستحب سنة. عجريم يابلك موار دا عجريم بمنتان. صيام الفرض صيام رمضان. عجريم يابلك موار اشتفلي مش سفاري عجريم رمضان. والكفارات مثل كفارة يمين يحلف عليه الصيام. Së dyte agjerimi obliguar është për shkak të agjerimi i kompenzimeve au nadhr yanzur mathalan an yasum ghadan. Së treta po ashtu agjerimi obliguar është nëse zotohet për mëngjes. Alladhi hum min al'an an natakallam an siyam ramadan. Ajo që na intereson ne tani është që të flasim rreth agjerimit të muajit ramazan. Ala man yajib siyam ramadan. Bikënd është obliguar agjerimi muajit ramazan. Yajib ala kulli muslim. Është obligim pikë sfori për çdo musliman. Kharaja biha la ghayra muslim. Për kësaj dal ai se nuk është musliman. Lakin qad yaqul qa'il ana muslim. Muntathad wa la yasum ila muslim asra. Do kush mund të thotë ne musliman dhe nuk ka xhenan përveç se musliman. Na qul la al'an a'da al-islam la ya'malu illa al'an fi ramadan. Ya'malu ala madha? يعمل على إفساد الصيام. شياطين الإنس أقوى من شياطين الجن. شياطين الجن تصفت وشياطين الإنس يعمل الآن في رمضان حتى يفسد عليك الصيام. تاني بروبليم كروسور نيلو مكتو اشت بادشم تي شيطانت بري اجنو دوثوت يواندوسم برانغا دي زنجير جات مويت رمضان. ميرو بروبليم اشت shejatin ose armist prej njerëzve ata nuk kanë pranga, ata vazhdojnë mundon me ta prish agjerimin në forma ndryshme. Man yasub ar-rab, man yasub an-nabi sallallahu alaihi wasallam, siyamu batil. Aisle kjo do thot lidhet me kushtin e parë që ti je musliman. Ka njerëz që pretendojnë agjerimin me pomëzë ata e shohin Zotin, e shohin fen. Yatuf hawla al-qubur, yad'u ghayra Allah fima la yaqdir alayhi illa Allah, yusalli li ghayri Allah, ya'budu ghayra Allah. Përveç kësaj ai lutet ti gojtia të përveç Allahut, shkon te varrezat ju lutet aty ne ju adhuron ata. Gjitha këto e prishin agjerimin dhe bën agjerimin pavlefshëm. Na. Hadha ash-shart al-awwal idhan labud an nuhaqqiq al-islam. Kjo është pra kushti i parë agjerimit, që ta e agjerimit që ta realizojmë islamin. Wa li hadha kana as-salaf yuhafidhu ala as-siyam bil-baqa fi al-masjid, fi al-masajid yabqa fi al-masajid. Por tonë të mira, mënyrën se si e ka ndrujt agjerimin është që të qëndrujnë në xhami dhe të mos përzihen me njerëz që të prishin nëpër të tyre. Utruk hadhihi al-jawalat, utruk al-khuruj, utruk al-aswaq, at-ta'am, ash-sharab. Lej telefonat gjatë Ramazanit, lej daljen e shpesht, lej tregjet, lej shoqërimin e shpesht. Ash-shart ath-thani, yajib as-siyam 'ala al-'aqil, kharaja bi hadha al-majnun. Kushti dytë i agjerimit është që të jetë njëri, do thëtë njëri i logikshëm, del për kësoj njëri i të mendur. Al-thalith, jajib as-siyam al-kabir, kharaja biha dhe s-sagira, alladhi lam jablu. Kushti tretë është që të jetë njëri ju i madhë. E për kësoj del e kundër të asoj është fëmija që nuk e ka vitë pubertit. Lakin nahnu në shëgjë as-sigar al-siyam. Me gjithë ato, edhe pëse nuk e kanë obligim dhe fëmijët të agjerimin, ne i nëzisim ata me aqë sa kanë mundësi. Nërë të shëgjër, gjawa e së hëtë jasur. I japim fëmijës dhurata që të agjeraj. Na, minë al-ajab, anëna la jumkin anëra mara muslima të fëtër dhe nëha Ramadan. Është prej gjërave të dëshme që nuk shumë dhe një thamër që prish agjerimin gjatë Ramazan. Jani, anë lo azel e shekhe, me thërën, au gajrë hadhe. هل رأيت يوم من أيام زوجتك تأكل في نهار رمضان أو والدتك أو أختك؟ يقول لا، مع أنها لابد يمر عليها أيام في رمضان يكون عندها العذر الشرعي ولا تصوم، لكن تستحي أن تأكل في نهار رمضان.
ne shumë me këtë banë lidhër me këtë sunë, nuk e shumë asë ndënjën prej femra që shtëpia atona që pritë, hanë gjatë agjerime, që ufë në natë, motrat, gratë tona, ma djela nëse kanë periodën, ato nuk kanë paranime. Wa tëra rizjan, finë hanë Ramadhan, ufë tërë hëtë bitë dukharë. Mirë për në anë e kunder të shumë meshkuj, duke edhe pru tjetër gjatë. Ata gjatë agjerimit në formë dukshme dhe para gjithë tjerë dhe pinë duhanë. Falmar a fi hadhe bab, Allah afdhal minë. Në këtë aspekt, gratë janë më të mira se burra. O më këtë të shalë, të kola në të të hrid, li hadhe të shrëp të fanë, la të sovi në Ramadhan, kejtë muslim, la të sovi. Ti mund të pëtë shata, si ka mundësi të tjesh muslimat, më sa gjeraj. Thumë me ta'si, o të gjahir bil ma'si amam al mela. Përme që bënë me kate, bënë këtë në fund të dukshme, para gjithë njërë. Na, a shërët të thalit e në istëta'a, në istëti'a në sijam, kharajë bi hadhe në agjizë në sijam. Kushti katërt është që të kesh mundësi që të agjerash, prej kësaj del ajtë që le nuk ka fëqin. Emma kibër është sin? Ose nuk ka mundësi se shka ki pleqëris. A u marë dhe jam në umin e sijam. Ose se shka ki ndënje së mundje që e pengan nga gjenim. A shërët al khamis, jegjë dhe sijam alë al mustautin, kharajë bi hadhe al musafir. Kushti 5 i agjerimet është që të jetë njeri ju vend banimin e ti të përhershëm. Fal musafir lejgjim alë i sijam, lakin jakdhi. Prej këti kushti del ajë së njështë ultare. Ultare nuk e ka obligim agjerimin, mirë po e kompenzan pastaj. Fal aula wal afdhal lil musafir as sijam. Aja që farë është më mirë për ultanin është të agjeraj, edhe pëse nuk e ka obligim. Ma alëm jë shuk alej. Për dhejnë sa nuk i vjen më shtirë me këtë kusht. Li anë hadha fi'le në vej sëllë a sëllë. Nga se kja është dhejpra e të dërguar e sëllë a lajësëm. Wa hadha, jani, ma anë nasë së sijam sëhën gjithë. Dhe për e kësaj agjerimi me kolektivitet e njerëzve është shumë i lehtë. Wa jasum fi Ramadhan yudrik fadilat ash-shahr. Për e që kësaj agjeran në Ramazan dhe arrin vlerën e muajt. Wala li anna këthir min al nas alan qad yuftir li udhu, thumma la yastati' an yaqdi ila an ya'ti Ramadan. Shumë njerëz do thotë e prishin agjerimin në arsye, mirë po nuk mund ta kompenzojnë agjerimin aty edhe derisa të vjen Ramazani tjetër. Aghlab al as'ila alan allati tarid alan min al nisa baqi alayya qada min Ramadan wa alan ya'ti Ramadan wa lam astati' al qada. Shumisa e pyetjeve që na vin tani për tani janë nga gratë që na thonë na ka arrit Ramazani tani shumë pa i kompenzuar ditët e Ramazanit kaluar. Ash-shart as-sadis khas bil mar'a an takhlu al mar'a min al hayd wal nifas. Kushti i gjashtë sa i përket agjerimit është i veçantë për gratë. Është që të jetë, do thotë, jashtë periudës së saj mujore. Naam, hadhi shurut sitte. Këto janë pra gjashtë kushtet e agjerimit. Al-Islam. Islami. Al-Aql. Logika. Al-Bulugh. Pjekuria. Al-Istita'a. Mundësia. Al-Istita'an. Kharajë bi hadhe musafir. Që tjetë vendbanues. Al-Khulu min al-Hayd wa al-Nifas. Dhe që tjetë jashtë periudës ciklit mujor. As-Siyam yaqum ala ruknay. Agjerimi është ngritur mbi dy shtylla. Law asqatna rukn inhara as-siyam kan as-siyam batila. Nëse ndonjëherë prej këtyre dy shtyllave e rrëzojmë atyre rrëzohet edhe agjerimi. Ash-shart al-awwal an-niyya wa an-niyya mahallaha al-qalb wa at-talaffuz biha bid'a. Shtylla e parë është rukn al-awwal. Naam. Shtylla e parë është qëllimi që ta bëj njët agjerimin. Ar-rukn ath-thani al-imsak an kull al-mufattirat at-ta'am wa ash-sharab wa sa'ir al-mufattirat min adhan al-fajr ila adhan al-maghrib. Shtylla e dytë e agjerimit është që të abstenoj ose të largohen nga të gjitha gjërat që e prishin agjerimin, qoftë pije, ngrënia apo gjatje. Edhe labut fi siyam min niyya wa imsak. Pra shtylla e agjerimit janë niyete, qëllime dhe abstenim. An niyya tanqasim ila qismayn, niyya fil fard wa niyya lin nafl. Niyya li siyam al fard ka shahr ramadan wa niyya li siyam an nafila kësit më shëllë. Njetë e ose qëllimi dohet se i përket agjerimin në dy loje. Njetë bërëja njetë për obligim, si që është Ramazani, dhe bërëja njetë për vejtra që kanë monetare, si që janë agjerimit të në tekë. Se jam Ramazan, labut fi min të vjetë e njëja qabla al-fajr. Se i përket agjerimit të obliguashëm, është pa tjetër që ta bësh njetë para syfyrit. Nëhnu l'an, عندما ما ياتي الاعلام بدخول شهر رمضان نرمي صيام الشهر باكمله وهذا تكفي النيه اي بالقلب لا تلفظ. نعم.
Pra ne tani na gjithë na ka ardhur lajmi se Ramazani po afrohet dhe gjithë kemi bër njët që ta agjerojmë Ramazan dhe kjo mjafton e bën njët për gjithë muajin. Amma siyam an-nafil yasih yanwi hatta walau ba'd al-fajr. Kur sa i përket agjerimit vullnetar ai lejohet edhe nëse bën pas agimit. Na'am. Al-mufattirat ar-rukn ath-thani. Sa ku shtylla e dytë, gjërat që prishin agjerimin. Ma hiya al-mufattirat? Cilat janë gjërat që prishin agjerimin? Al-akl wash-shurb, at-ta'am wash-sharab. Ngrënia dhe pirja. وما يجري مجرى الطعام والشراب لو اخذ قطعه من بلاستيك وابتلعها فهذا يجري مجرى الطعام والشراب افطر مكنش نس ngrënia dhe pira që prishadin po ato që kanë në pozitën e ngrënjes dhe pirës ndonse janë gjëra ndëmshme siç është gëlltitja e plastikës apo gjërat tjera ma kan yughni an at-ta'am wash-sharab mithl al-ibra al-mughadhiya sirun na'am po ashtu që është në pozitën e ngrënjes pirës është edhe përdorja e infuzionit amma إبرة لتسكين الألم مثل فولترين مثلاً هذه لا تفطر. مثلاً أنا تيات النساء أشت إنفوزيون يو أشتيوس أشت ذاتم تيتسوا سبارس وما نف كافر من. قطرة العين قطرة الأذن لا تفطر حتى ولو وجد المرارة في حلقه. بيكا تسيوة بيكا تريجة نوك بريشن أجري من أن نساء دين شيء نتيرا نفط. التبرد الاغتسال السواك هذا ليس من المفطرات. Larja gjatë agjerimit, pastrime, përdorja do të thotë miswakit apo pastrimi, gjithë ato nuk e prishin atë. Naam. Edhan al-awwal at-ta'am wash-sharab wa ma yajri majra at-ta'am wash-sharab aw yughni 'an at-ta'am wash-sharab kal-ibra al-mughadhiya. Raja parë se prish agjerimin janë ngrënia dhe pirja dhe ato që bin në pozitën ngrënies së tij. Ath-thani al-jima'. Dhe gjatë dy që prish agjerimin janë marrëdhëniet intime. Ath-thalith يتعمد اخراج المني جاء تريت ابريشا جريمن است ايا كوليمي ما تشلم لكن لو نام بعد الفجر مثلا وخرج منه المني وهو نائم فالصيام صحيح مير بانو سندو تي باس ناموز صباي فلان ده ندركو ايا كولان فورن ايا نوك ابريشا جريمن غا سكرت كان بير باس تشلم نجم الرابع تعمد القي Dhe katër se prisha gjerimin është vjellja me qëllim, duke i futur gishtë. Lakin edhe lam ja të ammet, wa kharaj minhu al-qayt, fa se jamu sahih. Mirë, pa nëse ndodhë që vjell pa qëllim, i vjell ashtu në formë spontane, nuk e prish kja gjerim. Al-hijam. Gjeja e pesë që prisha gjerimin është hijamja. Wa mithlu të tabarru bid-dam. Gjajshu me këtë është edhe, do thotë, bamirësia me gjakë, me dhanë, me jabë gjakë. اما اخذ عينه لتحليل الدم هذه ليست من المفطرات مير بو نسه بن وقتم ني باك مر جاكسا بر كنترول جاكوت كي نوك ابريش عليهم ايضا من المفطرات خاص بالمراه خروج دم الحيض والنفاس فو اشتو بري بريش بريش زتا جريمي تي تي وچ ان بر غراتش داليا اتسيكل اذا هذه المفطرات لابد تحذر منها حتى لا يكون صيامك باطل Pra, këto gjëra që e prishën agjerim, do të kesh kujdes për to në mënyrë që agjerimet jëtë mos prishët.